Flux nuk ka në pikën statike të vaksinimit në Kalabri të Prishtinës. Mirë po, kaqet nuk është edhe në atë mobilje, e cila është pozicionuar në sheshin e kryeqendrës. E pikrish kjo ka bërë që koncentrimi atyre që duan të imunizohen të kaloj këtu. Numrat e të vaksinuar janë shumë atë lartë këtu, se sa në qendën që është aty në mshi, në Kalabri. Kësisoj dhe interesimi është më i madhë për marrjen e dozës së tretë. Ka një interesim mjaft madhë, do me thonë të gjithë panorve, mund të them kategoria ma e shtyër, që letë dëshirojnë dëshira atyre është që të marrin do me thonë dozën e tretë. Qytetarët po e mirëpresin këtë mundësi për shkak të lokacionit që është në qendër të kryeqytetit. Kur e kum pa mesazhin, e kum pa vetëm dy pika nëse zgaboj Nalvin edhe Emshirin, mu ka dukur shumë absurde të pas parasysh numrin e popullatës. Edhe vani është shumë ideal, qarkullim shesh ka. Mirë po për dikë tjetër, më e udhës do të ishte që ky shërbim të ofrohet edhe në disa institucione tjera mjekësore. I shkon edhe më mirë me pas në për shtëpia shëndetit, edhe më ofër në kisho, po edhe kështu nuk o keqë. Me gjitha të, nuk është të nuk e ka menduar këtë drejtori i ri i shëndëcis, Izet Sadiko. A i bëri me dije se pos në kodrën e trimave, që do të njësë javën e arshme, procesi imunizimit do të decentralizohet edhe në QMF tjera së shpejti.